300 punonjës të administratës publike do të mund të përfitojnë kredi me interes zero gjatë këtij viti. 100 prej tyre do të jenë mjekë të sistemit shëndetësor publik, 100 punonjës të policisë së shtetit dhe 100 të tjerë ushtarakë të forcave të armatosura. Kushti kryesor për të përfituar është që të jenë të martuar në gjendje civile dhe të mos kenë banesë në pronësi. Në çdo rast, përzgjedhja e aplikantëve do të bëhet në bazë të sistemit të pikëzimit. Kushtet e përfitimit janë publikuar në fletoren zyrtare. Një tjetër kriter është që paga e aplikantit të mos kaloj 80.000 lekë në muaj, ndërsa mosha të mos jetë mbi 38 vjeç. Kjo masë lehtësuese do të zbatohet nga njësitë e qeverisjes vendore. Pas rritjes së pagave në administratën publike, marrja e kredis për banesë është një tjetër masë e qeverisë për t'i ardhur në ndihmë kryesisht familjeve të reja, por edhe disa profesioneve që vitet e fundit kanë zgjedhur të emigrojnë për kushte më të mira jetese.